Um we are working together on Departamenti Amerikan i Shtetit që udhëhiqet nga Anthony Blinken i ka shtuar angazhimet për të çetsuar Kosovën dhe Serbinë. Zëvendësja ti për qështje politike Viktoria Nuland foli direkt me Aleksandar Vucic, gjë që e konfirmoj vetë këj fundit. Komunikim me Beogradin do të kete dhe zyrtari tjetër i lartë në State Department, Derek Sholej. E vetë ambasadori Amerika në Sërbi takoj i drejtorin në zyrës Serbe për Kosovë, Petar Petkoviç. Christopher Hill nuk u deklarua pas këti ma veti për në një komunikim online me ata që deshen të i bëjmë pyetje, ja tha se shteti i pret për parim në bisedimet e artëshmet e Bruxellit. Kjo kur u përgjigjë nëse me një shtator do të ketë të lashë, kur Kosova pritë të dhe reciprocitet si ka rëshi Sërbis për targa makinash e dokumente ullëtimi. You know, think... Thënë sinqeresht mendoj se ka mundësi shumë të madhe për përparem të vërtet në dialog se sa për probleme. Qarta zi Beogradi e Prishtina duhet të bëjnë më shumë për të adresuar qështjet që, që i kanë. Të të thasë dy apalet ka ndërmjëtësues mjaftë mirë nga bashkimi vëropian, nërsa konfirmaj se Amerika shumë aktive.